Mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Një debat që ka bërë brenda shtëpisë ka ndodhur mes dy banorëve Romeo dhe Graciano. Mbrëmjen e djeshme gjatë një bisede të zhvilluar me banorën e opor Graciano ka komentuar lidhur me Romeo dhe mënyrën e sjelljes së tij ti brenda shtëpisë. Sipas Graciano, së vetmja gjë që Romeo po bën është viktimizimi është sindroma e viktimizimit. A i e bërit të gjithë situatën, unë e ka pasi i thonë në gjuën populore me preshë në dorë, dhe kur kuptojë të gjithë situata dhe kur unë të tregoj se si silë është brenda shtëpis, ty aty të thomë sepse ashtu i e përdori kartën e viktimizimit. Mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.